Verë dhe vjeshtë për gjatë kësa jave. Modi sot ka nisur me mod të kthjellët në pjesën më të madhe territori shqiptar, në pjesën e dytë të ditës vranësira do të shtohen duke bërë që sonte gjatë natës dhe ditën e martë të kemi rreshje të pakta në veri dhe qendër, ndërkohë rrebeshje në zonat jugore. Parashikohet në fakt që edhe dita e mërkurë të mbetet tipike vjeshte, me vranësira, me rreshje ndonse në sasi të pakta, megjithatë presim që temperaturat e ajrit sot 29 gradë, dita e martë dhe mërkurë do të sjellë një rënje të lehtë të tyre, për shkak se vranësira dhe rreshje do jenë prezente pothuajse për gjatë gjithë 24 orëshit. Megjithatë, do të përjetojmë ditën e hetë dhe kryesisht të premten ditë vere. Do të kemi një ditë me diell dhe me temperatura mjaft të larta ku do të kulmojnë të premten deri në 32 gradë Celsius. Për sa i përket parametrit të erës, era do të jetë jugore. Do të jetë her pas here problematike kryesisht në orët e vona të mbrëmjes, duke bërë që në momentet veçanta shpejtësia e saj të jetë 45-50 km/h, duke sjell një det mjaft të trazuar. Ndërkohë, Republika e Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut do të përjetojnë në të paktën nga hëna në të mërkurë 3 ditë vjeshte me vranësira lagështirë të lartë me rreshje të pakta në Kosovë, rrebeshje të izoluara në Maqedoninë e Veriut. Pjesa e dytë e javës do të sjellë ditë tipike vere, duke bërë që Kosova të regjistrojë temperatura 27 gradë, janë mjaft të larta nëse do të bëjmë një krahasim me vlerat klimatike të Kosovës. Maqedonia e Veriut në pjesën e parë të javës do jetë me temperatura 25-26, ndërkohë në pjesën e dytë në qytetin e Shkupit presim temperatura 30 gradë Celsius.